Familja Shabani ju janë mirënjohës, sot që kemi nda kohë për të mbledhur për lamturinë e fundit të Xhakës Ismail. Ju falenderit shumë dhe përpara lutjes lamtumirës fundit në oborrin e familjes Shabani, si zakonisht për njerëz të mëdhej me vlerat jashtëzakonisht larta shpirtërore, fetare, kombëtare, kemi përgatitur një 2-3 vargje. Të nderuar të pranishëm, të nderuar imam, dashamir të ardhur nga Kosova, Shqipëria e nga Mërgata. Vdekja sa e dhimbshme, po aq mund të jetë edhe madhështore në rastin kur individi tërë jetën i qëndron besnik lidhjes së vetdijes së lartë për kombin dhe dheun. Qenia e tij frymon me idealin e çiltër me prezencën në gjithë shkallën që ka të bëjë me shqiptarinë. Pikërisht këtë rrugëtim të gjatë gjysmë shekullor, kushtuar kauzës kombëtare e kishte Ismail Shabani, që sot faqebartë po përcillet në botën e Amshinit. Dhe jo vetëm Ismaili, por gjithë familja Shabani me në krye Osman Ballin e të tjerët, kur nuk dolën jashtë platformës së kësaj ideologjie që nënkuptonte Shqipërinë natyrale, nënkuptonte korrigjimin e padrejtësive historike të bëra në dam tonin, jetësimin e së drejtës për të jetuar në një shtet të bashkuar. Për dëftimi i veprimtarisë së gjatë ballistit të familjes Shabani, të paktën kërkon një tribunë më vete. Por ajo që do të doja të përçoja është fakti i thënies së fuqishme të Ismailit se kushdo që do të jetonte pa ndjesinë dhe dhimbjen për Shqipërinë etnike, do të karakterizohej si ignorant, dyftyrësh dhe më e skajshmja edhe si tradhtare pa dinjitet. Prandaj, cili do që t'i drejtoheshe në këtë familje, do dëgjoja refrenin e sintagmës valli kombëtar. Nuk ishit të ngritur intelektualisht, por ishit të mbrumur kombëtarisht, dhe për këtë digjinin edhe pasurinë, edhe vete. Si Osman Balli, ashtu edhe Ismaili, pjesë të shpirtit kishin themelin e manifestit të Mithat Frashërit, dhe së këndemi do të njësonin mendimet me Abbas Ermeni, me Luan Gashin e veprimtar të tjerë të Ballit të atëhershëm që vepronte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në vitet 70-ta, do të pranonin në konakun e përzemërsisë së tyre në Chicago, më mendje ndriturin e kombit të asaj kohe. Me guximtarin më të denjë e gjithë shqiptarisë, themeluesin e platformës së shëndosh politike në mbrojtje të Kosovës, pra ishte ky Ukshim Zoti. Ismaili me një herë vrejti stjuarsinë dhe dashurinë e tij për shqiptarinë. Ismaili dhe familja Shabani e trajtohen atë si ta kishin birin e vetë, sepse nuk gopeshin së dëgjuar i Ukshinin, kur ai shtronte logjikshëm e rrjedhshëm bisedën për hallet e kombit të Kosovës, pavarësisht se në të shumtën e herëve as nuk e kuptonin mendimin filozofik të ndërtimit të strategjive e të politikave me të cilat Ukshini hapur i kundërvije shovinizmit sërb. Dhe ky ndize një flak, dhe ku ndize një flak e tillë, aty do të bënte vend simboli i rezistencës, i pathyeshmërisë, i hyni Suleman Elezi. Ismaili dhe familja Shabani gjithmonë qëndruan në balë të demonstratave të organizuara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kundër ishi Republikës Socialiste Federative të Jugosllavisë, kundër dhunës që aparati i këtij shteti ushtronte mbi shqiptarët, mbi studentët e mbi intelektualët. Me shumë të drejtë, po themi se Ismaili Osmani gjën në frymën e fundit mbetën sinonimi i ballit kombëtar, sinonimi i ëndrrës së parealizuar, i ëndrrës së lirisë së vërtetë. Brezat e rinj,
të familjes Shabani, që u shtuan e u dekzuan shumë, vazhdojnë fuqishëm të marshojnë gjumëve të ballistit Ismaili. Mbi të gjitha, ata trashëguan moralin e pastër të ideologjisë balliste për të nderuar përjetësisht Ismailin, Osmanin, Hasanin, Brahimin, Imerin, Ahmetin, Dulin e Junusin. Zoti kur nuk e humb mundin e robit të vetë që përpiqet për atë dhe e kompë. Prandaj, lusim fuqiplotin, Ismailin ta shpërblej me xhenet. Për përcjelljen e këtij rasti kemi mikun dhe familjarin të afër, djalin e Ukshim Hotit. Faleminderit shumë. Shumë të nderuar të pranishëm në këtë ceremoni martore, shumë të dashur familja e respektuar Shabani, shumë të nderuar bashkëaftëtar të Kërqovës dhe gjithë shqiptarisë. Faleminderit që jeni gjithë bashkë këtu për të nderuar një njeri që nuk ishte i thjeshtë dhe i zakonshëm, sepse vepra e tij e bëni atë të pavdekshëm. Prandaj jemi këtu për të nderuar jetën e një burri të madh, një figure të paharrueshme të diasporës shqiptare, një njeriu që nuk zgjodhi rehatin, por zgjodhi misionin, zgjodhi atë dhe dashurinë, mikun e babit tim Ismail Shabani. Ismail Shabani dhe familja e tij, familja Shabani, nuk ishën vetëm mikpritës për babin Ukshim Hotit, por u bën një vatër e vërtet e atë dhe dashurisë, një streh shpirti ku ai u ndjesi shtëpinë e tij. Në konakun tuaj, familja Shabani në Chicago, baba jem gjeti një bashkëbisedues të thellë, një bashkëpunëtor të palodhur për lirinë dhe bashkimin kombëtar. Aty u forcua një miqësi e shenjtë, u mbajt gjallë fryma kombëtare dhe në të gjitha u ruajt shpresën. Veprimtaria e bacës Ismail dhe familjes së tij, të frymëzuar nga Osman Balli, u bën zë i Kosovës dhe shqiptarëve, atje ku vendosej fati ynë, në politikën amerikane, në opinionin publik dhe në zemrat e bashkëdhetarëve. Prandaj kjo veprimtari nuk është thjesht një kapitull i historisë së diasporës shqiptare, por një testament i gjallë i dashurisë së pakusht për kombin. Ai punonte me heshtje, me modesti, me përkushtim dhe me një ndjenjë të rrallë përgjegjësie për kombin dhe nuk kërkonte as tituj e as lavdi. Të dashur miq, sot ne përcjellim trupin e bacës Ismail, por trashëgimia e tij nuk shkon me trupin. Ajo mbetet këtu me ne përgjithmonë. Ajo është në kujtimet tona, në frymëzimin që u jep të rinjve, në miqësinë që ai ndërtoi ndër breza dhe në çdo shqiptar që ka ndjerë krenarinë për veprat e tij. Në emër të familjes Hoti, dua t'ju shpreh ngushëllimet më të sinqerta për ikjen fizike të bacës Ismail. Një falëndrim të veçantë duhet me bo për Ali Shabanin që mbajtet gjallë këtë lidhje të çmuar mes familjeve tona dhe kujtimeve që na bashkojnë. Ismail Shabani, u shofsh në paqen e tokën që e desha aq shumë. Emri yt nuk do të harrohet, vepra jote do të jetojë dhe kujtimi yt do të ndriçojë për brezat që vinë. Lavdi jetës dhe veprave të tij. Do të bëjmë tash lutjen dhe bashkarisht do të nisemi për të varrezat e reja të qytetit. Bismillahirrahmanirrahim. Zoti madhrueshëm dhe i mëshirshëm, pranoj prej nesh lutjet me të cilat i drejtojmë madhërisë tënde, sepse ti je i vetmi që i pranon ata. O Allah, të lutemi, fale gjakën Ismail, mëshiroje, mbroje dhe falja gabimet. Pranoja të gjithë veprat e mira që i ka bë, po ja varrin e tij të gjerë dhe të ndritë. Pastroje nga mëkatet sikur se pastrohet rroba e bardhë nga njolla. Jepi një shtëpi më të mirë se kjo të kësaj bote. Fute në xhennet dhe mbroje nga dënimi i varrit dhe zjarri i xhenemit. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa salamatun ala al mu'minin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. Haj pak ven. Nishoni ven.
pjesën e parë, ata primasën ta shkryjnë. Pjesën e parë, bëjnje. Pjesën e parë. Ka një mëjtë Hajde. Lezi gjyshi, lezi me iku, po. Emi. Hes me mo.